Për shkak të pakujdesisë së qytetarëve, por edhe mungesës së aksioneve pastruese nga autoritetet kompetente, lumi Shkumbin, që është një perle vërtet e qytetit të Tetovës, ku shumë qytetarë gjejnë freski rreth këtij lumi në këtë muaj të nxehtë të verës, në shumë pjesë të tij është i papastruar dhe i mbushur me mbeturina nga më të ndryshmet. Qytetarët e Tetovës, të shqetësuar dhe të revoltuar nga kjo gjendje e lumit, apelojnë deri tek institucionet kompetente që të ndërmarrin aksion për pastrimin e lumit Shkumbin. Ndotja e ambientit jetësor, që është një ndër problemet kryesore me të cilët përballet qyteti Tetovës, nuk ka kursyer as lumi Shkumbin. Në vend të ujit të pastër që buron nga mali Shar në shtratin e lumit, mund të gjenden mbeturina nga më të ndryshmet. Të gjitha këto rrezikojnë florën dhe faunën e lumit, por edhe disa fëmijë që gjatë muajve të verës gjejnë freski në ujrat të ndotur të lumit Shkumbin. Se çfarë thonë qytetarët e Tetovës në lidhje me këtë, ju ngelet të na ndihni. Mendoj si çdo qytetar, mbeturinat janë katastrofë, por ato duhet merren me këtë punë. Janë ato institucione që duhet ti pastrojnë mbeturinat, ta pastrojnë qytetin. Edhe ta mirëmojnë. Për së është në regullë kërë që ajo është një dëpsi e madhe populatës mirë, po nuk jemi i tushëm, jemi për i trenit, për duhet të nëmarin masat, të pastrojnë të gjonat, të largojnë për i vendet e papërstashme ku janë. Kërmojnë në era madhe, ajo është sa në regullë dhe shka hejtë, s'ma. O, bëjë, unë e zikë që të voli një mburqak, ama, ja, vetë shajtë një, që roa gjitho, ma keshë më nuk bëgut. Pa në kësër këta në mbetërinët këta, pa në pshatë me ardhen e ka, në mbetërinët në mbëjtën keqë. Kur kush nuk i respektoa, hiqë, bare ta, pa bare, neve në marrë në pështinë e komunje e Zhelinës, ka 10 miliardë në marrë mund për mund, për mirë mbaqen, po me ardhë kur kush nuk bëjnë në më matë matë njërë të apshohje. Që valla e bilat. Një apel institucionet? Po, në hapin se i të të qëllojnë, në qesën inspektijë, në të qëllojnë, në qëllojnë betë ata. Gjitë bëjë, unë kur shkoj punoj, haka së truj, komunika që të penzej, e në tokën, në bas të edhe dje dhe haka së punoj tokën, gjitë bëjë. Pas të rëzi nuk kemi që. Për shumë që kam misafir që ka ardhë me mu pre Amerikës, ka qenë 20 vjetë, gjindaj ma thëtë rikëshu, thëtë Tetova, thëtë mos pastrohet lumi, që Shkumbim që vetëm këtë lumi që e kemi në Tetovë, në rrethin. Kjo është për gjina, mos pastrojnë, më punojnë, që unë tash ka përseva një qenë i ngardhur, rrinte dhe kontinjeri që një avat e poshtë, hala rrinte aty, rreth lumit, që ajo është. Apeli si zhënë, duhet lumin Shkumbim sa ma shpet të pastrojnë, se Tetova s'ka vend tjetër më. Ky është vendi më i bukur për Tetovën. Kjo duhet që më tregullohet kjo punë, po kjo sa bëhet kjo gjatë kohës gjatë kjo punë. Shqipni si vetë si është e punë. Shembull uji, shembull është i ndotur. Ndash nga mbeturina që u nga shtazhëna se. Mendimi im është se duhet një herë për të mos zgjidhur këtë problem. Pelëri komuna duhet kjo punë të rregullojë, se nuk është puna e një çemë private, kjo puna e komunës. Mendimi im që duhet pas sa më shpejt të rregullohet kjo. Ndryshe edhe pse autoritetet komunale të komunës së Tetovës kanë premtuar që së paku një herë në vit do të ndërmarrin aksion për pastrimin e lumit Shkumbin. Ka kaluar një periudhë gjatë kohore që lumi nuk është pastruar, por edhe qytetarët nuk mundet të justifikohen asnjëherë, sepse janë vetë ata që në mënyrë të pandërgjeshme hudhin mbeturina në lum dhe përreth shtratit të tij, me çka edhe ndotin atë. Pikërisht në këto ujra, në të cilët niveli i papastërtisë është i lartë, gjatë stinës së verës fëmijët të gjejnë freski dhe duku larë në ujrat e lumit Shkumbin. Prandaj, për këtë shkak duhet që një herë përgjithmonë të ndërgjegjësohemi si qytetarë me qëllim që të mos hudhim mbeturina në lum, në mënyrë që të ruajmë atë që na është falë nga natyra.